Sikur të shkruaj një libër për historinë mitike të Beratit, për fytyrimin dhe ndjesia që të jep ky qytet i gjallë, fjalët dhe përshkrimi në flet nuk do ta kishin forcën për ta treguar atë që sheh syri këtu. Ky është Berati i sotëm. Qyteti i vjetër që rrjedh me gur nga sipër Kalas e pikon në Mangalem, duke ngritur struktura, ndërtime me dritare të përpikta dhe rrugica labirinthesh që të çojnë në shtëpi të ngrohta e të sigurta. Ky është Berati, që pasi ka pikuar me udh guri në Mangalem, pasi ka përshkuar hapsin e lashtësisë, Osumin e sotëm, ngrihet për të krijuar një tjetër balkon të gurt, Goricën Fisnike. Eugen Kalfani ka lindur këtu në këtë lagje të gurt me shtëpi shekullore. Udhërrëfyesi ynë është edhe drejtues i një prej institucioneve më të rëndësishme të muzealitetit në qark, Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare në Berat. E pasioni i tij duket sikur është ngritur mbi këto struktura shekullore. Konkretisht kjo banesë, është banesa e Simsisë, është banesë disa shekullore, është një nga shembujt më spikatur të arkitekturës të gjendjes banesë popullore me çardak. Dhe edhe në interiorin e saj ka pjesë ornamentikës të punimit të gdhënjes në dru dhe në gurt, cilë tregon një mishtëri të rallë dhe një shkollë e cila, pavarësisht se nuk ka pasur emra spikatur në shekuj dhe në vite, tregon për një shkollë dhe një kulturë pune me një kurim në detaje të interiorit të pjesës brendshme dhe të pjesës jashtme. Në Goricë njerëzit po rikthehen duke i përshtatur banesat e vjetra në bujtina për turistët. Vajzat e reja të cilat lindën në Berat nuk mund të mos të vendosin një gur që t'i rikthehen këtu her pas here. Kështu bëri dhe vajza e Lefterisë, një arkitekte e re. Ndërtoi një bujtin duke mos cënuar asnjë gjurmë të kësaj trashëgimie të vjyer. Neve kemi, nuk jemi Beratas, po kemi jetuar për një kohë shumë të gjatë në Berat dhe ndjejmë veten pjesë të komunitetit Beratas. Fillimisht menduam për të blerë një shtëpi për të banuar, na pëlqeu si me qënë se kjo shtëpi ishte në shitje, pastaj duke parë dhe ecurinë e trendin e momentit për turistët, duke qenë qytet muze me perspektivën që ka marrë Berati, e kthiem në një bujtin. Ecim në rrugica të gurta me bindjen se do të humbim, por rrugët tona kryqëzohen në një tjetër bujtin. Kjo është një shtëpi 300 vjeçare që edhe sot përballë betonit dhe hekurit nuk e ka humbur peshën e moteve, peshën e historisë dhe vlerat e një inxhinierie inteligjente. Në këtë bujtim, përveç kushteve moderne të mikpritjes, të zotët thonë se presin që të rinjtë e Beratit që kanë mbaruar shkollën të vinë të punojnë në qytetin e tyre. Ne kemi konceptuar dhe nuk kemi dal nga ajo tradita e vjetër, shumë e vjetër dhe shumë e bukur. Kemi gurin që nuk e kemi prekur, mund të them 300 vjet më parë, kemi tavanet që janë të gdhendura me dorë, kemi dyshemen që është po ajo e punuar me dorë, dhe çdo i huaj ose turist që vjen na viziton mahnitet me gjithë bukurinë që ofrojnë. Është një vend pune për të rinjt, të paktën për ata që mbaron gjuhën huaja, se Berati ka nevojë shumë, po kur e them shumë e them me bindje të plot për anglishten, gjermanishten, frëngjishten, gjithata studentë që mbarojnë shkollën, janë të mirëpritur që të punsojnë në qytetin e Beratit. Gjithë këto të mira dhe këto magji muzeale të qytetit, që prej vitit 2008 janë marrë në ruajtje nga UNESCO. Në 8 korrik të vitit 2008, antarët e Komitetit të Trashëgimisë Botërore në konferencën e mbajtur në Kanada thanë se Berati e Gjirokastra janë dëshmitë e jashtëzakonshme për llojet e ndryshme të monumenteve dhe banesave popullore urbane gjatë periudhës klasike osmane, në vazhdimësi me kulturat mesjetare që e paraprinë atë. Berati, sipas UNESCO-s, është dëshmitari bashkëtesës së komuniteteve të ndryshme fetare dhe kulturore për gjatë shekujve. Kemi edhe objekt kultit të kishën bizantine të Shënmijëllit në Shkëmb. Kemi edhe xhamin e Beqarëve të vitit 1827. Dhe bashkëtesa fetare kanë qenë një komponent shumë i fort edhe për pranimin e Beratit në UNESCO. Sinara, idei, adira, virgen.
Në Berat të gjitha këto monumente po i nënshtrohen një restaurimi serioz, jo vetëm kishat, xhamiat dhe teqet e vjetra, por rrugicat, muret dhe ikonat shumë gjyshe po kalojnë në duart e specialistëve më të mirë të zonës dhe atyre të huaj. Dy restauratorët Altini dhe Emil Tjadhi, të lindur në këtë qytet, kanë marrë në dorëzim ikonat e magjishme të dinastisë së Çetirëve apo të ikonografit Kostadin Zografi. Kjo është ikona e profetit Ilia, është e autorit Johan Çetiri. Fillon si fillim procedura e konsolidimit të ikonës. Me një fjalë fillon nga shtresa e pelikulit deri te grundi. Mbasi konsolidohet dhe kjo kalon në procesin e konsolidimit të drurit, të panelit të drurit, në qoftë ka dëntime, tek ikonat e kemi shumë dëntime, kalon në një sfingjerizim. Mbasi kalon ky proces i konsolidimit, atëherë ikona kalon në procesin e disinfektimit. Pasi paneli i drurit ka insekte të cilat mund të dëmtojnë drurin dhe mund të dalin sipër në imazhin e veprës, si shikohet në disa vrimë që kanë ndodhur në këtë vepër. Mbasi kalon procesi i disinfektimit, ikona kalon në procesin e pastrimit të vernikut të degraduar, duke filluar me etapa pjesë, centimetër më centimetër, pak nga pak. Këto ikona kanë pothuajse 200 vjet dhe janë të mbajtura pothuajse gjendje, ka ikona që janë në gjendje të mirë, ka dhe ikona që janë në gjendje të degraduar. Ikonat në gjendje të degraduar kanë kaluar nga procesi sepse kanë qenë në pozicionin në shumë lagështirë. Dhe duke qenë në pozicionin shumë lagështirë, ato fillojnë dhe dekompozohen. Gjithë masa fryhet, dekompozohet dhe rrëzohet. Gjendje kësaj tani ka kaluar atë pjesën e vështirë të degradimit, duke ndërryrë të druri i kemi forcuar, ka qenë shumë gjendje e vështirë, në formë syngjeri i themi në gjuhën tonë. Janë forcuar, është bërë konsolidimi i grundit, është forcuar, nuk ka më shkoputje. Më vonë kemi bërë dhe pastrimin nga verniku i degraduar e cila kishte marrë një arsim të plot figura. Dhe aktualisht jemi në proceset e fundit ku kemi për të dhënë dhe shtresën e llakut për ta mbrojtur më tepër, për të vazhduar dhe një gjatësia. Edhe pse shumë prej monumenteve kryesore të kompleksit muzeal të Beratit janë nështruar një restaurimi të rëndësishëm, Zoti Kalfani thot se këto pasuri kërkojnë strategji të mirë menduara. Me hyrjen në UNESCO, për mua Beratin është në Europë. Problemi është ne sa jemi në gjendje të ofrojmë kushtet që ofron Europa turizmi. Sot për sot nuk jemi, por kemi një vizion të qartë. Dim çfarë na duhet, dim pikat dhe problematikat e qytetit. Sot, qyteti ka problematikat dhe cilat kanë të bëjnë me parkimin, me shërbimin, me unë e pishëm, me ndëshimin muzeal, me infrastrukturën, me digën e plerë, me problemin ambiental, me mjedisin. Dhe unë besoj që inputet dhe zhvillimi i muajve dhe i viteve të fundit në aspektin e turizmit kulturor, do të gjeneroj një interes të veçantë dhe nga strukturat shtetërore më spari, sepse janë ato që duhet të kenë vizion e qartë, një strategji që Berati nuk mund të bëhet vetëm me interesin e biznesit i cili investon tek pronë vet. Po duhet një strategji në mënyrë që investimet të jenë të mirë menduara, të fokusuara dhe jo investime sporadike, por investime që të kenë një feedback dhe të kenë si përqëllim që të japin turizmit kulturor motorin kryesor të zhvillimit ekonomik të qytetit, se ky qytet vetëm me turizëm kulturor mund të mbahet dhe mund të paraqitet më mirë dhe më natyrshëm në sytë e gjithë vizitorëve vendase tuaj. Sipër Tomorri ka hedhur gunën e dimrit dhe qyteti është po ai, sipër para 3000 vjetëve, kur desaretët vendosën gurët e parë, e për ata gurë dhe histori mira vjeçare, vëmendja për Beratin sot duhet jetë shumë e madhe. Ky qytet flet ende edhe sot me gjuhën e historisë dhe kulturës së trashëguar, në më të shumtën e rasteve fal dashurisë dhe kujdesit të banorëve të tij. Po nesër, a do të mjaftoj kjo?
Në më shumë se 10 vjet pas antarësimit të qytetit Beratit në një prej organizatave më të mëdhaja të mbrojtjes së monumenteve kulturore, atë të UNESCO-s, sot qyteti i 1.001 dritareve është i transformuar. Investimet e shumta të kryera nga autoritetet lokale, por edhe nga institucionet përgjegjëse të varura nga Ministria e Kulturës, e kanë rikthyer qytetin në shkëlqimin e dikurshëm. Berati pret më shumë investime, ndërsa turistët shtohen ditë pas ditësh. Nga qyteti i Beratit për Radio Televizionin Shqiptar, Norel Zaimi.